rrok. Sulmi ju bë nga ajri e dëmët ju panë në tokë. Mëngjesin e heshëm të së entes, avionet luftarak turq shënjestruan një rafineri nafte jashtë qytetit të Derik në serinë verilindore, ku vranë disa njerëz teksa u shkaktuan edhe shumë dëmë materiale. Kjo ndodhi disa orë pasi zyrtarët qeveritar fajsuan Partinë e Punëtorëve të Kurdistanit për sulmin vdekjeprurës në selinë e kompanisë ajrore dhe të mbrojtjes Tusas një natë më parë. Ishte nata e mbrëmshme rreth orës 2:30 kur ndodhi sulmi. Ishin rreth 6 sulme dhe humbëm 7 punëtorë dhe roja dhe kemi përafërsisht 17 të lënduar. Ata ishin të gjithë punëtorë të varfër që punonin në rafineri dhe siguronin jetesën. Dëmët që ju bën kësaj zone si pas këti të fundit janë jetike dhe nese nuk rikuperohen, situata do të jetë rënd. Më të vërtet dëmët do të ketë efekte në naftë, benzin dhe gaz në përgjithsi. Dua të them se kjo rafineri është e vetmja që ushqen zonë. Nëse ndalon, atëherë do të thotë se nuk do të ketë naftë, benzin apo ndonjë gjë tjetër. Pra do të ketë krizë në vend. Forcat demokratike siriane të udhëhequra nga kurdët thanë se avionet luftarak dhe dronet turq goditën furrat e bukës, stacionet e energjisë, objektet e naftës dhe pikat e kontrollit të policisë lokale. PKK-ja ka luftuar për autonominë në Turqinë juglindore në një konflikt që ka vrarë 10 mijëra njerëz që nga vitet 1980. Ai konsiderohet një grup terrorist nga Turqia dhe aleatet e saj perëndimor.